Po, gjithsesi më thoni, kush ishte avantazhi ose pika e kredituar shtesë këtë ditë? E para një, po filloj direkt atëherë. Atëherë, atë që shoh si të mirë në këtë histori është niveli i ri i komunikimit që e ka futur Edi Rama raportet marrëdhënies Shqipëri-Greqi. Dakor, në çfarë kuptimi? Për herë të parë, unë bashkë me kryeministin e Shqipërisë, i cili foli si i barabartë me homologun grek. Duke demonstruar dhe forcë, edhe duke demonstruar atë midis shqiptarëve. Dhe nën teksti hapur ishte, po e them kështu, ka grek në Shqipëri, po ka dhe shumë e shumë shqiptar në Greqi. Dhe në pozita forcë, duke përmendur sa shumë shqiptar janë atje, duke përmendur çan ndikimi kanë ata në ekonomi dhe në politikë, i kërkoj homologu ti grek që na trajtonte si të barabartë edhe si fqinj të barabartë. Preku çështjen çame, megjithëse e quajti Greqia e veriut, jo çamëri, e mos gaboj. Para kuptoj, jeni shumë separatë se tani Greqia e veriut ta nuk e tha çamëri, nuk arriti dot ta bënte të plot aktin patriotik, por megjithatë u kuptua fare mirë. U parafrua. U fol për ligjin e luftës, si në mënyrë absurde mbahet midis dy vendeve anëtare të NATO midis Shqipërisë dhe Greqisë, dhe nga pozita forte, jo më kot i renditi gjithë faktorin shqiptar, dhe si kryeministri i tyre, i tha Greqisë që ne tashmë jemi në pozita të barabarta. A mund ta konsiderojmë këtë një mundje të kompleksit të inferioritetit qoftë edhe në vesh liderash? Pra, në këtë kuptim, Edi Rama me fjalimin që i bëri dje, i ka hequr kompleksin e inferioritetit shqiptarëve që jetojnë në Greqi. Ne e dim, un kam qenë emigrant vet, megjithëse student për 10 vite, dhe e dim ndrydhjen që kanë shpesh të huajt në raport me fqinjët, në raport me kolegët e tjera me radhë. Në këtë kuptim, me fjalimin e tij, Rama i hoqi kompleksin e inferioritetit dhe për mua tashmë me fjalimin që bëri të paktën për marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Greqisë, asnjë temë nuk është më tabu për të folur me Shqipërinë. Janë hapur kartat, le ta themi kështu. Ë, më përpara kjo nuk ka ekzistuar. Edhe në retorikë, edhe në komunikim, Greqia ka pas, Shqipëria ka pasur gjithmonë një nënshtrim në thonjza ndaj Greqisë ose një inferioritet kur ende bisedat e komunikimit, të çështjes. Megjithëse një ngjizje e këtij kapitulli të hapjes ishte që me gjykatën ndërkombëtare dhe çështjen e detit, mos harroni. Por ama, kjo nuk do të thotë që u thash vetëm pse thash vetëm me rrafshin e komunikimit. Por ama, kjo nuk do të thotë se çështjet u zgjidhen. Çështjet janë të shumta në Shqipëri, nuk e di